Pjetër Bogdani, misionar katolik, dijetar e patriot i madh, 330 vjet nga vdekja e tij, kishte ngelur pa varr. Palnikaj, në një intervistë ekskluzivisht për Report TV, rrëfen historinë e jetës së tij, të përzier me lavdinë dhe tragjedinë e kombit, një jetë që kaloi përmes fitoreve dhe trazirave të kryengritjeve shqiptare për çlirimin nga sundimi osman. Prisi ynë i Zot Bogdani gjithkohën ishte në krye të kryengritjeve të arbororëve. Në Prishtinë forcat vendase e dëbuan ushtrinë tartare 2 herë. Vendasit luftonin për jetë a vdekje, sepse e dinin çfarë i priste, po u futën tartarët e turqit në qytet. Herën e parë kur tartarët e rimorën qytetin, masakruan burra dhe gra, vran pleqe fëmijë dhe dogjën gjysmën e qytetit. Kështu kësaj here, kjo farikeqe u dëbua prej Grykësollapit. Shkruanin kronikanët e kohës, por vala e triumfit u shua shpejt. Në atë mod të largët ra një murtaj tinzare që shkretoi tokat e arbrit. Nga kjo sëmundje, Pjetër Bogdani humbi jetën në dhjetor të vitit 1689, ku dhimbja për arbrit që po kositeshin një nga murtaja nuk do të ndalej me kaq. Eshtrat e klerikut, patriotit dhe dijetarit të madh u zhvarosën nga trupat tartare dhe osmane dhe ju hodhën qenve. Dhunimi i varrit të Bogdanit do të mbetej një plagë e hapur në historinë shqiptare, ndërsa vepra e tij, pjesërisht e zhdukur e pjesërisht e ruajtur në arkivat sekrete të Vatikanit, mbeti fanar ndriçues për rilindjen e kombit shqiptar përgjatë kalvarit të pushtimeve. Zoti Palnikaj, ju shpesh shkoni në arkivat e Vatikanit për të gjurmuar dokumenta që i përkasin historisë shqiptare, historisë kryesisht të mesjetës, por edhe më gjerë. Përse gjithë ky interes juaj, gjithë ky përkushtim për të zbuluar dokumentat e historisë shqiptare atje? Kam shkuar në arkivat e Italisë, në Napoli, në arkivin e shtetit dhe në arkivin mbretëror, në arkivin e ortodoksëve të besimit të krishter roman, të rritit roman, jo bizantin, në Grota Ferrata, ku është një arkiv shumë i madh, në 4 arkiva në Vatikan, në arkivin e Loretos, ku kanë marrë 124 shqiptar që nga vitin 1585 deri në vitin 1860, dhe në arkivin e Padovës, ku është shtyp çeta e profetënve Pjetër Bogdanit në vitin 1685, dhe në arkivat e Venecias, që janë 270 km arkiva, një nga arkivat më të mëdha të botës, dhe aty ka shumë dokumenta që hedhin dritë për historinë tonë, që për hir të vërtetës nuk është e shkruar plotësisht. Është e shkruar vetëm pjesërisht, dhe janë me qindra mira dokumenta që presin të shohin dritën e zbulimit dhe të publikimit dhe të zbardhjes historisë shqiptarëve. Këtë vit shënohet 330 vjetori i vdekjes së Pjetër Bogdanit, një nga figurat e shquara, shumë dimensionale, e historisë mesjetës, e një periudhe madje të vështirë të mesjetës shqiptare. Çfarë keni zbuluar rreth kësaj figure dhe që mund të na thoni për prurjet e reja? Pjetër Bogdani është njëri nga 220 shqiptarët që kanë studiuar nga viti 1585 deri në vitin 1909 në shkollë, në kolegjet italiane, në 3 kolegjet, në kolegjin Ilirik, në kolegjin e Fermës dhe në kolegjin Urbanian të Vatikanit. Këta persona që kanë marrë këtë shkolla, përveç problemeve fetare për cilat ata kanë shkolluar dhe kanë kontribuar në Shqipëri, kanë dhënë një kontribut të pamohueshëm për kulturën dhe për gjuhën shqipe, madje janë marrë edhe deri në formacionet luftarake, në koalicionet europiane kundra turqëve për çlirimin e Shqipërisë. Pjetër Bogdani, Frank Bardhi, Pjetër Budi, Gjorgj Buzuku, gjithta janë personalitete që kanë bën shumë për gjuhën shqipe, kanë bën libra, kanë bën fjallor, kanë përkthye tekste fetare, por
përkthimet në gjuhën shqipe kanë qenë një kontribut shumë i madh për lëvrimin e gjuhës shqipe, për shkrimin dhe për lëvrimin. Dhe për këtë problem, studiuesit tanë në Kosovë dhe në Shqipëri kanë bërë disa volume me mira faqe studime për leksikun, për fjallorin. Në këta njerëz që kanë marruar, këta 220 klerik, një pjesë e tyre kanë arrit gradat larta i peshkëve. I peshkëve në atë kohë ka qenë më i madhi. Më madhja gradë që mund të arrijnë një dioqezë. Tani ata janë shumët dhe ne Bogdanin nuk do ta trajtojmë si klerik. Si klerik, ajo është si të tjerë, është i nderuar dhe ka kryer detyrën aq sa ja kanë ngarkuar. Do ta trajtojmë si shkencëtar dhe si adhetar. Si shkencëtar duhet vlerësue që në moshën 31 vjeçare kishte mbrojt 2 doktoratura, jo 1, 2. Është doktori i parë shqiptar që ka mbrojt doktoraturë dhe ka mbrojt jo 1, po 2. Pra në këtë sens, ajo është një njeri shumë i kompletuar nga ana kulturore. Sensi i dytë është sepse në luftën austro-turke të vitit 1686 deri në vitin 1689, ai u radhit me 12.000 shqiptar të veriut Shqipërisë, mirëditor, Puk, Tropojnë e sotshme, se në atë kohë janë quajtur Pultje, Sapa, kanë pas të tjera emra, dhe u bashkuan me Pikolominin, me një oficer austriak, dhe i vunë përpara turqit dhe e shliruan afërsisht deri në Lumë edhe deri afër Shkupit. E shliruan. Në atë kohë, forca shteti francez i shpalli luftë shtetit austro-hungarez, i cili po luftonte kundër turqëve, dhe për të mos përballuar luftën në 2 fronte, austriakët u tërhoqën nga lufta dhe nuk fituan as austriakët as turqit, po bën marrëveshje paqe. Dhe vunë ca kritere për me dhënë të drejta më shumë katolikëve të krishterëve në perandori, disa marrëveshje që është shkruar marrëveshja dhe e njohur. Në këtë kohë turqit u kthyen tani në territoret që ishin shliruar, pra u kthyen nga Luma edhe shkuan duke e pushuar Prizrenin, në Janjevën, deri në Prishtinë, deri në Mitrovic dhe deri në Bosnjë u rikthyen. Dhe në këtë rast ata u hakmorën shumë kundra popullit shqiptar që ishte radhit me forcat e koalicionit antiturk. Për këta, unë kam përgatit një libër me 250 faqe, me dokumenta të atyre viteve, dhe për këta kemi marrë në Vatikan, edhe në Napoli, 223 faqe dorëshkrime të pa botura, që nuk janë botur në njëherë, të pa publikuara, që edhe në dritë mbi atë masakër që bën turqit mas kësaj lufte. Në këtë luftë, Pjetër Bogdani humbi edhe gramatikën shqipe që e kishte bën xhaxha i tij. Dhe ai përveç se domethënë e humbën luftën, ra edhe murtaja dhe Pjetër Bogdani vdiq nga murtaja në Prishtinë. Meqense Prishtina me 6 dhjetor 1689 ishte akoma e çliruar, që i kishin çliruar austriak dhe koalicioni, ai u varros në katedralen e Prishtinës dhe ndajti për 2 javë. Varrosja në katedralen e Prishtinës ka qenë një ngjarje e improvizuar, sepse katedralja e dioqezës Kosovës, që në atë kohë është e quajtur e Serbisë, ka qenë në Shkup. Katedralja e Shkupit, 40 vjet më parë se të ndodhte kjo ngjarje, ishte kthyer në xhami. Mbas vdekjes Pjetër Bogdanit dhe mbas paqes që u bë midis turqëve dhe austriakëve, austro-hungarezëve, turqit u hakmorën shumë ashpër me popullsinë që u radhit në koalicion me austriakët. Unë kam marrë në Itali 223 faqe dorëshkrime, manuskrite i quajnë ata, dhe i kam rishkruar dhe i kam bërë gati për botim dhe ato do botohen brenda 2 muajsh, do jenë të njohura për publikun, ku tregon me imësi se sa shumë i dhunoi turku popullsinë e këtyre zonave.
Flasinete për Bogdanin, çfarë ke gjetur kryesisht? Ai ka lënë 400 letra të shkruara me dorën e tij gjatë 30 vjetëve që ka shërbyer në Shkodër dhe në Kosovë dhe në Tivar. Ka lënë mbi 400 letra, nga të cilat 308 i ka përkthye një studioze shumë e famshme franceze, Odette Marquet, e cila për këtë punë shembullore që ka bën, është dekoruar me kryqin e hekurt në Francë, dekorata më e lartë që jep shteti francez, dhe është dekoruar edhe nga presidenti Nishani me dekoratën më të lartë që lëshon shteti shqiptar. Çfarë përmbajtje kanë këto dokumenta? Këto dokumenta kanë përmbajtje të jashtëzakonshme historike dhe kombëtare, shumë më tepër se sa fetare. Janë një pasqyrë e dhunës dhe jetës shumë të vështirë që bënte populli jonë nën pushtuesin turk. Ka historikun e zhvillimit të arsimit, sepse ata kanë insistuar me shtyp libra shqip, me përkthye libra shqip dhe me mësuar nxënës shqiptar dhe me hap shkolla shqipe. Kemi folna për shkollën e Rjollit, po kanë hap edhe në Janjevë, edhe në Prizren, edhe në Pultë. Pra, ju shpesh nëpër këto dokumenta na keni nxjerrë edhe përpjekjet për të hapur shkollat shqipe që datojnë 450 vjet më parë. 450 vjet më parë. Historia e dhunimit të varrit të Bogdanit nga Osmanët e ka prekur dhe intriguar për herë më shumë studiuesin e arkivave Mark Palnikaj, i cili duke kërkuar të dhëna e dokumenta në arkivat e Vatikanit, në studimet e akademikëve shqiptar dhe me gjerë, ka insistuar që varri i Bogdanit të kthehej në vendin ku ka qenë, atje në kishën e Shkënëpremtes, në themelet e së cilës pas një zije fatale që mbuloi arbrit e veriut 3 shekuj më parë, u ngrit xhamia e mbretit nga sunduesit Osman. Xhamia ngrihet mbi themelet e një kishe paleo-kristiane, ku mbi të është ngritur një bazilik bizantine, e themelet bazë janë të një tempulli pagan i lirë. Prehja e fundit simbolike e Pjetër Bogdanit, pas dhunimit nga Osmanët, do të arrijej vetëm pak ditë më parë. Më 6 dhjetor, dioqeza Prizren-Prishtinë organizoi rivarimin simbolik të imzot Pjetër Bogdanit, me rastin e 330 vjetorit të kalimit të tij në amshim. Të vemi tek dokumenti që fakton mënyrën si është varrosur Pjetër Bogdani dhe çfarë ka ndodhur me varrin e tij. Varri i Pjetër Bogdanit, mas 2 javë mas vdekjes, turqit janë kthyer në Prishtinë, e kanë rivendosur zgjedhjen e pushtimit, kanë shkuar në kishën e vetme që ka qenë në Prishtinë, për cilin ne kemi dokument direkt nga Vatikani, kemi gjetë te propaganda fide. Atje shkruhet që Chiesa di Santa Veneranda un miglio e mezzo lontano dalla centra della città, kisha e Shkënëpremtes 1 milje e gjysmë larg qendrës qytetit, ku është varros Bogdani. Dhe me datën 20 e kanë zhvarrosja, u kanë hedhë qenve dhe kishën e kanë kthyer në xhami. Në këtë rast, nipi i Bogdanit, Gjon Bogdani, nga kisha e shoshit, që ishte pjesë e dioqezës së Pultit, por është dikun të 150 km larg nga Prishtina, ka shkruar një relacion 3 faqe, janë 3 faqe relacioni hollësishëm që flasin për zhvarrimin edhe për hedhjen qenve. Kjo ka qenë një fytyrim, sepse në të drejtën zakonore shqiptarëve i vdekur nuk dhunohet, kufoma nuk dhunohet, nuk lejohet dhunimi. Ti mund ta vrasësh tjetrën, por masi ta vrasësh nuk ke drejt ta dhunosh kufomën. Pra është një metodë aziatike që nuk e kanë gjithë popujt e qytetëruar të Europës, nuk e kanë. Dhe kjo ka qenë një gjë shumë e rëndë dhe populli shqiptar meritat ja ka njohur si mësues, sepse ai në vitin 1685 në qytetin e Padovas, në Universitetin e parë të Europës, që ka qenë një universitet fetar dhe vazhdon të jetë edhe sot, ata në vitin 1684 kanë ndërtuar një shtypshkronje. Aty, me këtë shtypshkronje ka themeluar një humanist italian, Barberigo. Ku gjenden shenjat e varrit të Bogdanit? Varri ka qenë brenda në kishë. Kisha quhej Kisha e Shkënëpremtes, Santa Veneranda. E për këto ka dhe dokumenta, dhe ajo është varros dhe kisha është kthyer në xhami dhe xhamia sot quhet Xhamia e Mbretit. Prej sa vjetësh është kthyer në xhami? Me njëherë, nga viti 1689.
Gjenden në këtë xhami shenjat e varrit? Varret bëhen dysheme dhe në çdo rast ato mbulohen me pllaka, por ai dihet që ka qenë në atë kishë dhe varri është aty, po është pa kocka. Çfarë mendoni juve për ta përkujtuar këtë varr, si duhet veprohet? Problemi është pak sa i komplikuar. Po të nisemi me drejtën e Zotit dhe me drejtën e ligjeve të bashkohore që janë europiane, sendi i marrën me dhunë i kthehet Zotit. Por ka dhe një tjetër opsion që tani mas 330 vjeç, ndoshta kjo gjë duhet marrë miratimi i besimtarëve të besimit musliman në Kosovë, që të kishte një zgjidhje konsensuale. Ne kemi menduar dhe prandaj edhe kemi botuar edhe artikullin dhe kemi lobuar, edhe ka qenë me datën 20 simpoziumi në Muzeun Historik Kombëtar për 330 vjetorin, dhe ne kemi arritur në këtë që, domethënë, duhet bëhet një memorial për varrin e Pjetër Bogdanit, si një figurë ndritur kombëtare, tek vendi ku është varros në vitin 1689, po mos merret në xhamia, por në xhami, në oborrin e xhamisë është një shesh dhe përballë xhamisë rreth 20 metra është një objekt në pronësi të shtetit dhe aty të bëhet muzeu i Bogdanit me ato gjëra që ekzistojnë, që ka për vërtet shumë gjëra, midis tyre janë librat që ka shtyp, librat janë hala trujton originalet. Para një muajt kam qenë në shtyp shkronjën që ka shtyp dhe kam pas në dorë dhe mia librat që janë shtyp atëherë, kur ai ishte gjallë. Dhe t'i vendoset një bust në oborrin e xhamisë ku është varros, kjo është një zgjidhje kompromisi. Ndërsa zgjidhja më e mirë do të ishte që besimtarët e besimit musliman në Kosovë të jepnin konsensusin që xhamia e mbretit, masi është kthyer, ka qenë kish, është kthyer në xhami, është kthyer prapë në kish, është kthyer prapë në xhami, ka ndryshuar pronësi 4 herë, të kthehet në objekt kulturor, mos jetë as kish, as xhami, të kaloj shtetit në pronësi dhe të vendoset të bëhet muzeu. Kjo është arritja më e mirë. Kjo do të arritet nëse në popullsinë e besimit musliman në Kosovë do të mbisunoj më tepër ndjenja abdetare se sa ndjenja fetare. Kjo është mendimi jonë si intelektual. Unë kam 10 vjet që marr dokumenta dhe në këtë dhomë ku po bëjmë një intervistë kam mbi 500 dokumenta të Pjetër Bogdani që janë marrë gjithë në arkivat italiane për Pjetër Bogdanin. Dhe ne nuk duhem që të bëjmë konflikt fetar për këtë problem. Kjo është një problem adhetar, nuk është një problem fetar. Jam besimtar, por nuk jam ekstremist, nuk më intereson feja para kombit, mu më intereson pjesa kombëtare më shumë edhe gjithë kolegët e mi. Ne duhem që ai të vlerësohet si figurë kombëtare, si mësues dhe si patriot, jo si klerik. Si klerik le ta vlerësojnë klerikët e tjerë. Në këtë 330 vjetor që përkujtojmë Pjetër Bogdanin, çfarë arritjesh të botimeve filologjike apo shkencore janë bërë të organizuara nga akademia, nga shteti, nga të gjitha strukturat shtetërore që merren me figurat e mëdha të kombit? Libri i tij është botuar në vitin 1685 është botuar botimi i parë. Në vitin 1698 është botuar edhe një herë në Venecia. Në vitin 1702 është botuar prapë në Venecia. Në vitin 1930 është botuar në Shqipëri. Në vitin 1943-44 është botuar në Shqipëri. Në vitin 1980 është botuar në Kosovë, ka botuar Akademia Kosovë sepse ata kanë qenë pak më tolerant ndaj fesë se sa në Shqipëri, se komunizmi këtu ishte pak më fanatik edhe më ekstremist kundra fesë krishterë. Por megjithatë, edhe regjimi komunist para vitit 90 ka qenë i detyruar t'ia njohë meritat Pjetër Bogdanit si abdhetar. Dhe në bën shumë punime. Punim akademik për veprën e Pjetër Bogdanit ka bën Luiz Marlekaj,
ka mbrojt doktoraturën në Rom me një libër prej 600 faqesh. I njeri presidenti i Kosovës Ibrahim Rugova ka mbrojt edhe ai doktoraturën me veprën e Bogdanit. Dhe janë bë me 100 artikuj për leksikun e veprës Bogdanit, ka bë libër studiuese profesoresh Anila Amari. Për Akademia e Shkencave e Shqipërisë e ka botue botim kritik Çetën e profetëve, që është 128 faqe, e ka bën një botim me 500 faqe, duke e shikuar nga ana gjuhësore, letrare, historike, duke i bën një studim të hollësishëm. Përveç kësaj, edhe në kohën e regjimit komunist, por edhe pas vitit 90, janë kënuar shumë këngë për Pjetër Bogdanin. Dhe studimet, përveç Luiz Marlekajt, edhe studimet që janë bën, edhe këngët, përveç Zoja Palit, i kanë kënuar shqiptarët e besimit islam. Ndërsa gjithë sa përmendet ju janë haritje të botimeve të veprave, të njohjes së kësaj figure, juve pretendoni se ka shumë arkiva në Vatikan që kanë dhe pjesën tjetër të panjohur të figurës së Pjetër Bogdanit. Çfarë mungon për ta ngritur këtë figurë në atë pedestalin e duhur? Kjo pyetje është pyetje shumë me vend. Sepse ne kemi, nga Pjetër Bogdani, kemi 400 ca dokumenta që janë ruajtur në propagandën fide, kemi dhe librin Çeta e profetëve që është botuar 6 herë deri tani. Por ai ka përkthyer edhe disa libra të tjera në gjuhën shqipe, për të cilat Akademia e Shkencave i ka deklaruar si të humbura, si nuk dihet, ndërsa unë kam të dhëna nga studiues në Rom, që ato nuk janë të humbura dhe ruhen dhe duhet bë publikimi atyre veprave në gjuhë shqipe, se nuk ka vetëm Çetën e profetëve në gjuhë shqipe, ka edhe disa vepra të tjera të përkthyer në gjuhë shqipe. Plus është edhe gramatika që ka shkruar xhaxhaiti, që unë nuk besoj se mund gjendet, por po të gjendet, ai ishte një mrekulli, sepse është gramatika e parë e gjuhës shqipe në historinë 3000 vjeçare të ilirëve. Ndërsa gramatika e dytë e gjuhës shqipe është bërë në vitin 1716 nga një prift italian, pra nga një prift që ka punuar 30 vjet në Shqipëri, po jo shqiptar, dhe kjo quhet gramatika e parë, është me 270 faqe dhe është shumë moderne. Pastaj gramatika e tretë është shkruar në vitin 1776, përsëri nga një kosovar, nga Pal Zogaj, nga Gjakova, nga Zogajt e Gjakovës, malësisë Gjakovës, dhe edhe kjo konsiderohet e humbur. E kanë sekuestruar gjermanët në luftën e dytë botërore, gjithë arkivin në varrdinë të Kroacisë, dhe ne kemi gjetë skedat, se skedat nuk i kanë marrë gjermanët, në skede kemi gjetë libri gramatika në raft. Kur kemi shkuar te rafti, nuk është gjetë, se rafti i kishte marrë edhe i kanë çuar në Frankfurt. Tani ne nuk kemi pas lek as mundësi me shkuar me verifikuar ku kanë përfunduar ato arkiva, sepse ato mund të jenë të pa sistemuara në raft edhe të pa kodifikuara me as në kompjuter, as në skedar. Dhe atje mund gjendet. Por kjo do ishte gramatika e parë e gjuhës shqipe nga një shqiptar. I lindur në gur të Hasit, Pjetër Bogdani kaloi një jetë prej meshtari. Ai u bë arqipeshkëv dhe ndërkohë ishte kryengritësi me armë në dorë. Vepra e tij, Çeta e profetëve, konsiderohet si e para vepër në prozë e botuar në Shqip. Para 330 vjetësh i humbur fizikisht, Pjetër Bogdani, doktori i filozofisë dhe teologjisë, nga sot e tutje do të ketë një varr përkujtimor në qendër të Prishtinës.